Mira vite ty ta shkruan, pa shpirtësinë tëndit shpirt. Veshët kur nuk të dëgjuan, zhvesh natyrën lakurish. E përdal që s'ndjen keqardje, rëzon qethet anë mban, zbulon gërgje, kodra, male, veç zgërdheshe, kur nuk qenë. Pem dhe deg krejt i zbulon, s'kan kufshihen dashurit, puthja buzve u mungon. Për ta muzgjet janë si dit, bien fletat, ndjenjat struken, thell në shpirt glon si zjarë. Koha jote, honesh zhduket, thell për rejve në përval. A ti mjerane e pa shpirt, linde të mbetesh mizore, zemrën as një stagodit, as një herë su ligështove.